Dëgjesa publike për projektin e restaurimit dhe rikualifikimit urban të zonës arqme të Tidurës kanë gjatur reagimet të shumta nga palët e interesuara në këtë çështje. Sikundër janë transmetuar në kronikat tona televizive reagimet nga shoqata Dursi Autokton dhe urbanisti Ardian Muka, ditën e sotme Jani Koçillari, arkeolog, historian dhe pedagog, është shprehur se prania e specialistëve të tillë do të ishte më rëndësi për ta kuptuar më mirë se si do të veprohet mbi monumentet kulturore. Ky plan që praktikisht përfshin edhe zgjerimin, edhe po themi edhe largimin e hipanorëve, e mira ishte që të ishte edhe vetë bashkia apo edhe organet e tjera institucionale për të ndihmuar sa më mirë, për të kuptuar sa më mirë se si mund zhvillohet edhe kultura, edhe pasuria kulturore, edhe rëndësia e saj në qytetin e Hedursit, të përfshinte jo vetëm mua, po edhe kolegët e mi që jemi edhe punëtor në universitet, sidomos ne që bashkëpunojmë edhe me Akademinë e Shkencave. Koçillari ndau edhe mendimin e tij për mënyrën se si do të vazhdojnë gërmimet arkeologjike. Do të kemi parasysh se disa nga banesat që janë këtu janë edhe banesa të vjetra. Prandaj kur do filloj zgjerimi, duhet kemi parasysh se disa nga këto banesat nuk mund fatikisht të shkatrohen, duhen të ruhen. Dhe jetë interesante edhe për të kuptuar se si do gërmohet amfiteatri sipër, sepse amfiteatri i Tidurës nuk është gërmuar plotësisht. Nuk jyet një amfiteatr nga lartë, po jyet gjithmonë nga poshtë. Së fundmi, ai shpreson se fondet e marra për projekte të tilla të përdoren siç duhet dhe jo për betonizim, siç ka ndodhur deri më tani. Me këto fondet, sidomos nga Bashkimi Evropian, po edhe nga Ministria e Kulturës, ti shpenzoj këto fonde tamam për kulturën edhe jo për betonin arkeologjik, siç janë fatikisht frizuar në gjithë Durrësin. Projekti për amfiteatrin e Durrësit është një nga projektet më të rëndësishme të qytetit, duke qenë se është pasuria kulturore që dëshmon vlerën historike mira vjeçare.